Buqim në bu CHI. Bu CHI podcast. Përshëndetje dhe mirë se erdhe. Përshëndetje. Si je? Mirë, shumë mirë. Është ditë pushimi, është ditë relaksi. Është rutina gjithmonë ditë pushimi e diela apo? Po, është gjithmonë sepse tashmë nuk bëjmë kompromise për fundjavën. Mundohem të gjitha energjitë që kam ti shteroj dhe të jem eficiente gjatë javës maksimalisht dhe të dërgjem në paqe. Domethënë nëse dikur ditët e preferuara ishin ditët e premtja, ndoshta entja, premtja që prisje fundjavën, tashmë është e diela e preferuar dhe nuk kanë thënë kod që gjithçka është me moshë, kështu vjen puna. Ja, se edhe nuk je akoma aty për të thënë diçka është me moshë, mos ta deprojmë tani domethënë. Po je zonë e preokupuar domethënë edhe të shtunave dhe të premteve i ke plot? Jo, nga e hëna në të premte. Domethënë unë mendoj që është gjë shumë njerëzore dhe mendoj që duhet aplikuar me thënë të drejtën në Shqipëri, që e shtunat dhe e diellat janë pushim kryesisht, pasi nuk janë. Sidomos privatet, dhe unë kam punuar gjithmonë në privat, tash më bëj 8 vite që punoj në privat, gjithmonë shkelen këto. Janë disa tema që nuk e di nëse duhet futemi apo jo, por që më duket pak njerëzore që të punosh, në fakt të mos paguesh sa që duhet, se e dim si është standardi, dhe as mos bësh pushim, pra as mos kesh kohë, as mos kesh para mjaftueshëm, asgjë. Dhe mendoj që shtunat e diela, them drejtën, duhet të jem pushim për gjithë. Pavarësisht profesionit, pavarësisht duhet sepse njeriu ka nevojë të rimarr veten, nuk mund të jetë eficient më. Dhe edhe në vijim. E kam bërë edhe unë për shumë vite, ku kam punuar nga hëna në të shtunë, dhe sinqerisht një ditë pushimi nuk të del për asgjë. Domethënë as të kujdesesh për veten, jo më të bësh diçka për njerëzit, për familjen, për shoqërinë, dhe është shumë gjëna se okay, jetojmë në kapitalizëm, por kjo s'do thotë që duhet të humbim gjithçka tjetër çfarë kemi, se pastaj çu pa puna. Domethënë jam gjithmonë të punosh për të jetuar, jo të jetosh për të punuar. Kështu që po ne shqiptarë jemi si shqiptarë si kulturë dhe nga që kemi dhënë komunizmi pak së prapti. Po para se të kalojmë në temë Gjenis. Po. Domethënë përshkruaj pak veten, domethënë kush je, çfarë bën, pse je, etj që të marrin një çik kontekst njerëzit. Është e vështirë gjithmonë të flasësh për veten, që është e vërteta, po unë do flas ashtu siç dita bëj më mirë, që besoj është mënyra më modeste për të përshkruar veten. Gjenis Rama është një vajzë ordinary, që si shumë të tjerë, një vajzë që ka dëshirë të jetojë shumë jetën, të marrë më të mirën, dhe shpesh nga ordinary bëhet extraordinary. Por normalisht kur e ndjek shumë diçka, është çështje kohe të harish gjëra, kështu që duhet të shaj zelli. Po, atëherë unë merrem me shumë gjëra, do të thotë që e klasifikoj veten si një kameleon, që nuk do ndihesha vetvetja nëse do isha fokusuar vetëm në diçka. Pra mua më mbush të merrem me shumë gjëra të ndryshme. Ndoshta është mirë, ndoshta është keq, njerëz që thonë okay, duhet të bësh diçka, ta bësh nga fillimi deri në fund, ndërkohë që unë e di dhe këtë gjë kam konstatuar, pra se di nëse është mirë apo keq, po merrem me shumë gjëra. Pra formimi im ta nisim tamam, tu fillon prezantimi, tu fillon CV-ja. Formimi mjekësor, do të thënë kam studiuar për infermieri. Një shkollë që e kam patur me shumë dëshirë, e kam bërë me shumë qejf, gjithmonë jam akoma në kërkim, gjithmonë në hulumtim për kërkime të reja shkencore në fushën e mjekësisë. Më intrigon dhe më ka intriguar, por nuk e kam vënë në zbatim. Nuk e kam vënë në zbatim për të vetmen arsye që ndryshon shumë fakt realiteti me atë çfarë ti mendon para se të dalësh në tregun e punës. Kur je akoma një 17 vjeçar, 18 vjeçar, që ndjek atë çfarë do, dhe unë gjëja që unë ndihem më mirë dhe nuk kam pishman në këtë jetë është arsyeja sepse kam ndjekur gjithmonë atë që kam dashur. Dhe nuk kam ndonjë që të kthej kokën pas edhe të ndjej ndonjë sikur e kisha bërë.
kam bërë atë që kam dashur dhe ndërtohesh edhe shkolla që kam ndjekur. Pra, po siç të thash, nuk e kam vënë në zbatim për arsye sepse dije se si është institucionet spitalore, veçanërisht se unë për fatin tim jo dhe aq të mirë kam patur kontakt që në vogëli të vazhdueshëm me institucione shtetërore dhe private dhe janë një të merr i vërtet. Në sensin që mënyra e trajtimit, gjithashtu edhe paga, vlerësimi, mendoj pak së fundmi me këtë çështjen e Covidit janë filluar të shihen infermierët ndryshe apo dhe mjekët ndryshe. Por zuas ti ofendojnë, por dihet që në Shqipëri, sidomos stafi mjekësor, i atribohet një pjesë pak e zymt, janë ato më të korruptuarit, janë ato ç'është e vërteta, këtu kemi të bëjmë është pak dhe sistemi, se nuk janë vetëm ato individ, ka individ shumë të mirë që punojnë, por është një sistem i tërë që të detyron shpesh të dalësh nga vetja. Dhe është pikërisht ajo që nuk do doja të bëja kurrë me veten time. Prandaj nuk do preferoja të punoja të paktën në Shqipëri në këtë profesion. E heqim këtë pjesën pak gri. Ky është formimi im, por që në universitet jam futur në biznes. Më ka pëlqyer, më ka intriguar, ka qenë një punë edhe komode, edhe e këndshme. Ku ti merr një trajtim të mirë, ti mësohesh të flasësh në mënyrë shumë të edukuar, shumë të kulturuar, pra të ndikon edhe në përditshmëri ky ambienti i zyrës, i biznesit, mënyrës që si vishesh, si drejtohesh, si të drejtohen, pra krijon një lloj standardi tjetër për veten. Mendoj, prandaj kam ngecur në sensin e mirë të fjalës në këtë fushë dhe nuk ju dorëzova variantit të infermierit në Shqipëri. Thash më vjen keq se s'dua t'i hedh bloz, por për ato gjërat që para përmenda. Jo, ajo që është, domethënë nuk ka për të hedhur bloz fare, ne jemi shumë gjithë, shumica është e vetëdijshme, domethënë çfarë kursesh punohet, në çfarë lloj detyra shpëhen. Plus se tani që janë hapur edhe në TikTok rrugë që shumica kanë ardhur edhe në Gjermani ose në kanë shkuar në vende të tjera e kanë parë, e kuptojnë dhe se sa shumë punë në fakt efemirët shqiptar bëjnë që nuk duhet i bëjnë, që duhet i bënte dikush tjetër që është mjeku apo tjetri, edhe prap nuk vlerësohen. Kështu që nuk ma ha mendja se do mërzitet njëri se po i hedh diçka se është thjesht e vërteta e hidhur, pavarësisht se është ashtu. Edhe mua më pëlqen shumë të them të vërtetën ashtu siç është dhe nuk e duroj dot hipokrizin. Kështu që por ka gjëra të bukura. Ka gjëra të bukura, nuk është vetëm gri tabloja. Gjërat e bukura janë pasionet dhe këtu do hidhem te pjesa tjetër, tek me ato çfarë merrem unë part-time, çfarë më pëlqen të bëj, çfarë më mbush kohën, diçka që unë e bëj si punë, por është shumë e bukur ajo shpreha që nëse zgjedh të punosh diçka që në lidhje me diçka që të pëlqen, nuk të duket fare si punë. Pra, e bën me qejf dhe nuk e konsideron punë. Është diçka që të bëhet ritual dhe e nevojshme pastaj për të mbajtur veten gjallë. Ky është aktiviteti. Tashmë jam personal trainer, punoj vetëm me klientët e mi, ideoj programe për humbje peshe, për zhvillim muskulature, por e gjitha ka filluar nga në moshë të hershme nga baleti. Unë kam marrë shumë vite kurse, po baleti e kam ushtruar edhe kërcimin dhe themi deri diku si profesion, por duke qenë se koha është e limituar, vjen një moment që nuk mund t'i bësh dot të gjitha, të kesh një punë full time, të angazhohesh me evente, me kërcime, të mbarosh një shkollë. Dhe e gjithë pasioni unë kanalizua në të dhënje të leksioneve, të mësimeve, të zumbave, të aerobis, të densit në palestër. Nga aty buroj edhe nga kushëria, edhe nga dëshira ime për të marrë më shumë gjëra, siç thash, të futesh edhe botës së fitnessit, pra edhe trainingut. Dhe domethënë është një gjë që unë e pranoj, jam një autodidakte në pjesën e fitnessit, që kam 8 vite në fakt që merrem me këtë gjë, që hulumtoj, që studioj, dhe për mua një plus shumë i madh është vetë formimi im, sepse shumë e rëndësishme të dish si funksionon anatomia, si është anatomia e trupit, çfarë është e mirë, çfarë është e keqe, çfarë është e dëmshme, smundje të mundshme që duhet, sidomos në profesionin personal training, është shumë e rëndësishme
që ti të dish nga çfarë të ruhesh, ti të dish çfarë të rekomandosh. Pra nuk është, mban 100 kg, okay, mbaj tani edhe plas. Më thënë janë shumë gjëra që mua më kanë sjellë në këtë pikë të jetës, mendoj, për të më plotësuar këtë tablon. Dhe ndihem shumë mirë, që është e vërteta, pasi këtu ka dhe shkolla. E dim që pjesa dërmuese atyre që mbarojnë institutin e fiskulturës janë ato që ushtrojnë. Por si shkolla në Shqipëri, unë nuk nga eksperienca personale dhe çka kam folur me kolegë që janë trejnera, pjesa dërmuese atyre që kanë lullzuar, që kanë patur sukses në këtë drejtim, ose kanë bërë ndonjë certifikim themi jashtë, ose me vërtet me shumë punë, duke studiuar, duke hulumtuar, kanë arritur të krijojnë disa baza shumë të mira për këtë fushë. Dhe shkollat të nxjerrin shkollat shqiptare, jo të gjitha, patjetër, po siç e them unë çyryk në jargon. Normale, çyryk, ata të nxjerrin tamam çyryk, bile akoma më pak se çyryku. Unë kam edhe një mikun tim që është trejner, nuk e di vazhdon akoma se kam edhe kopa pas kontakt. Po të njëjtën gjë më ka konfirmuar dhe ai, domethënë ka mbaruar fakultetin e fiskulturës edhe kishte mësuar gjëra atje, diku mësuesia ose diçka e tillë, domethënë po në të vërtetë asnjë gjë që mund ta zbatonte në atë profesion që ai donte. E vërtetë, si pjesë dërmuese e fushave, në fakt, e dim që po nuk pati praktik pas shkollimit je në ajër. Në kjo është një pjesë tjetër për të diskutuar se sa eficient është sistemi arsimor në Shqipëri. Po, ja, këto janë edhe gjërat e bukura, që në fund të ditës ai që do, ja del. Me kushte, pa kushte, në vështirësi apo jo, kur me të vërtetë do diçka, bën të pamundurën që ta realizosh. Dhe ja del. Kur ke besimin, kur ke aftësinë, ja del gjithmonë. Po si është, si duket robi rreth e qark, domethënë kur je. Unë jam një rob si person vetë i tillë që dua të bëj shumë gjëra, domethënë janë gjithmonë kudo, edhe në asnjë vend në jetën kohë, domethënë është gjithmonë shumë i përpëndarë. Kam shumë gjëra që vërtet dua t'i realizoj dhe ndonjëherë është jashtëzakonisht shumë e vështirë që të gjej edhe kohën. Për shembull, në dita 4 sot që jam maraton, jam pa gjumë, për shembull, sepse i kam planifikuar të tilla që ti kem sa më plot të mundshme. Edhe shumë njerëz i bën përshtypje duket që plako, pse bën këtë gjë. Unë s'di si t'ja shpjegoj, ti si ja shpjegon Robe që pse i bën këtë gjë. Të drejtën, nuk ta besojnë, sidomos në Shqipëri, sepse duam ta pranoj, jemi pak popull dembel, popull përtac, dhe u duket e pamundur kur i them që me të vërtet nuk kam kohë, për shembull të pi kafe 1 e 2, siç del pjesa dërmuese, sidomos e të rinjve. E kemi këtë traditë, dhe me të vërtet nuk ta beson njeri. Dhe kur i thua që okay, unë jam ngarkuar, kam këtë, atë, u duke sigur e hiperbolizon në fakt situatën, sepse është e rrallë, më thënë, është diçka që shifet nga një pjesë që janë mirëdashës, të themi, shifet okay, me aplauz, me duar trokitje, por për pjesën dërmuese u duket kështu pa absorbueshme, që s'ka mundësi që dikush të bëj 3-4 gjëra në të njëjtën kohë. Po është e vështirë, patjetër, po unë mendoj që më të vështirë do e kisha personalisht se çdo individ është i ndryshëm, të qëndroja, të bëja një punë të zakonshme full time, dhe të qëndroja për pjesën tjetër të ditës time, apo të ditëve të mia, në divan, duke rredhur zinxhirin. Pra mua, si individ, më kushton shumë ai parazitizmi, ajo mos të shfrytzuarit të asaj kohë të çmuar që kemi, që ne nuk e dim kurrë se sa e kemi të programuar të jemi, dhe të shijojmë këtë kohë që na është dhënë, këtë energji që na është dhënë, këtë shëndet që na është dhënë. Pra, domethënë, unë mendoj që është shumë e thellë kjo çfarë bëjmë unë apo çfarë bën ti, që e shfrytëzojmë deri në pikën e fundit. Është më e thellë në sensin që paktën flas për veten. E shoh që asgjë nuk duhet marrë për të mirë qenë. Kështu që nëse zgjohem sot në mëngjes, jam shumë e gëzuar e para sepse fakti që ekzistoj dhe fakti që mund të bëj gjithë këto gjëra, 1, 2, 3, 4 gjëra, që të gjitha janë në të mirën time. Po njeriu është shumë e lehtë ta thuash këtë gjë dhe shumë e vështirë ta vësh në zbatim. Dhe sado që shumë njerëz mund t'i japin zë kësaj gjëje nuk e aplikojnë dot. Kjo është një gjë që unë jam munduar dhe kam shtyr veten ndër vite për ta bërë.
ma ka induktuar njëri, por besoj gjithçka lind nga nevoja. Dhe nga nevoja e madhe për për të shijuar çdo moment, se thash, unë që punoj dhe ti që punon, patjetër që se besoj që jemi ai varianti që do ropatit, e bëjmë për një kaos më të madhe, e bëjmë se kemi vizion, e bëjmë se çdo ditë zgjohemi dhe na zgjon ai qëllimi që i kemi vënë vetes. Dhe ai qëllim nuk është se do mbarojë ndonjëherë. Ne jemi të bindur që ndoshta nuk e kapim kurrë atë targetin, sepse targeti gjithmonë do ndryshojë. Do arrish këtë, do kërkosh më shumë, është vetë natyra njerëzore që ka ambicie dhe do kërkoj pambarimisht, po është ajo që të mban motivuar. Është ajo që të zgjon dhe të bën produktiv, thua kam diçka për të bërë. Është ajo që them unë, është ajo që mban motionin. Motionin është lëvizja. Lëvizja është jetë. Pa lëvizje nuk ka jetë. Do të thënë duke filluar që nga njësia më e vogël e ndërtimit të qenieve të gjalla, po edhe jo të gjalla, që nga atomet, protonet, elektronet, gjithçka është e gjallë sepse është në lëvizje aty. Një miku im edhe një miku podcastit më ka thënë, Bile, është para disa ditësh, më duket e kam postuar edhe në Instagram atë një shprehje shumë të shkurtër e të bukur, edhe më tha që njeriu është si uji nëse nuk lëviz qelbe. Po, është më vërtet. Prandaj edhe unë e përmenda, na kushton në fakt më shumë të qëndrojmë pa bërë gjë, se sa të jemi të mbushur, paska që shpesh thua, okay, nuk kam kohë, por njeriu i bën gjërat me prioritet, kjo të ndihmon të jesh edhe disiplinuar, që të mos u mbasësh kohë me gjëra të pavlera. Fakti që duke të paturit një kohë të kufizuar, të bën me të vërtet të vësh prioritet gjërat më të çmuara, familjen, shoqërinë, punën. Dhe mendoj kjo është mënyra më e mirë se si mund ta organizosh jetën tënde, jo vetëm ditën, por jo çdo kush e bën, se e tham. Është shumë e vështirë, nga e thëna në të bërë, e dim të gjithë, e kemi dëgjuar tani, e shohim kudo këto motivational speech, por nuk e aplikon dot. Domethënë nuk e di kush është ai Chelsea që unë, tjetri apo tjetra e ka bërë edhe hecën përpara, zgjohet me këtë ide, por është e vështirë. Është e vështirë. Ka shumë faktorë të kjo. Unë nuk e di, shiko, unë isha një pjesë, një farë periudhë, unë isha i përqendruar te pjesa, okay, njerëzit që janë bërës, që më ndërmarrin gjëra, ose e kanë të mësuar nga familja, ose e kanë në gjak, ose ashtu kanë lindur, por në fakt nuk është vetëm ajo, se ka pasur raste, domethënë, si të dëgjuar, po edhe pak më afër, domethënë që një njeri edhe pavarësisht se mund të jetë dembel, ka raste të ralla, domethënë që thjesht mund të ndodhi diçka shumë e mirë që e vë në lëvizje, ose diçka shumë e keqe që e vë në lëvizje, kështu që shkaku mund të jetë çdo gjë. Të vërtetë që gjithmonë janë dy faktorë, mendoj unë. S'mund të kufizojmë asnjëherë një, janë faktorë të jashtëm, janë këto që tham, mënyra si është rritur, edukata që është dhënë, kultura që është dhënë në familje, por mund të jenë edhe faktorë totalisht të brendshëm. Një situatë, një tragjedi që ndodh në jetë. Shpesh njerëzit, madje më shumë jam e prirur të besoj këtë gjë, shpesh njerëzit ku shkojnë prekin afër fundin e tyre, të themi deri diku, fundin, flas gjithmonë për fundin psikologjik dhe emocional, domethënë. Sa më pranë ti shkojnë asaj dhe nëse arrin të mbijetojnë, fillon të ndryshon pasaj të gjithë këndvështrimin për shumë gjëra në jetë, bësh ajo që thash, bësh mirënjohës, nuk merr më asgjë a priori. Kështu që fillon dhe jep më shumë dhe rrjedhimisht do marrësh më shumë. Por janë dy faktorë gjithmonë, edhe të brendshëm dhe të jashtëm. Ti ke lënë një detaj të vogël që unë nuk e di se sa i vogël është për pjesën e TV-s, domethënë pjesën që për mua është shumë interesante sepse unë kam pak njohurinë të saj, që është Bikini Fitness Champion. Okej, po, patjetër. Kjo ishte një eksperiencë që doja ta provoja. Siç jam unë që më pëlqen shumë të merrem me shumë gjëra. Një eksperiencë shumë e këndshme. Mua skena më pëlqen, ka pëlqyer gjithmonë, por jo ta bëja pjesë rituale të jetës time, se për mua skena deri diku të detyron të bësh pak fake. Edhe paçka që të pëlqen emocioni, kjo ishte dhe arsyeja pse mora pjesë në këtë kampionat të bodybuilding natyral, që ishte era parë në fakt që bëj në Shqipëri, pasi është njihet bodybuilding ai klasiku me këto masat, format masive të muskulit, deri diku të egzageruar, shumë larg natyrales së njeriut,
Dhe duke qenë se në atë moment kur po zhvilloj, po bëj gati ky kampionat për t'u lancuar, unë isha në një formë fizike super të përshtatshme, pasi isha trajnuar, domethënë shumë mirë, shumë fort, shumë rregullisht, dhe thash okay Xhen, duhet bër, janë eksperienca që ja vlen ti provosh në jetë, nga çdo eksperiencë mund marrësh ngjyrime edhe benefite ndryshme, nëse din me të vërtetë si ti menaxhosh. Dhe kjo është arsyeja pse mora pjesë 2 herë dhe fitova çmimin në bikini fitness, që është një kategori e veçantë për trupa femra që janë, si thash, shumë afër natyrales, të stërvitura, që ushqen okay, që thjesht mundohemi të kujdesemi sa më shumë për ushqimin, por jo për këto suplementet negative ekstra. Kur them suplemente, se ngatrojnë pak suplemente, janë dhe vitamina dhe proteinat ekstra. Por ato trupa që shohim më pas super të egzageruar, unë nuk e mendoj që promovojnë shëndetin. Po ato janë, domethënë të themi hapur, ato janë steroide për shembull, ato që janë janë kështu të egzageruar. Janë llojsoj, në fakt ekzistojnë shumë gjëra të tilla, po nuk më takojnë fare dhe me të vërtetë, domethënë nuk do doja as t'ia prononcoja emrat këtyre gjërave, pasi nuk përshkojnë përshtat fare me shëndetin. Ajo çfarë presupozohet të promote sporti apo qoftë dhe bodybuilding është një jetë e shëndetshme. Pra ne i largohemi shumë këtyre kur i futemi këtyre termave. Por po janë disa njerëz që janë më shumë të përqendruar. Unë kam vënë se e kam pasur edhe vetë normalisht, Robi kalon periudha të pasigurta në jetë, domethënë kur nuk ndihet mirë, nuk ndihet ashtu siç do doje të ishte, dhe në vend të fokusohesh tek mirëqenia e përgjithshme dhe te pjesa agjile e trupit, që ti jesh i zhdërvjellët, të jesh i gatshëm të ndërmarrësh aktivitete fizike, fokusohesh më shumë te pjesa të dukesh bukur. Nuk janë gjithmonë e njëjta gjë, me sa e kam arritur unë ta kuptoj. Nuk është as pak e njëjta gjë, dhe para të dukesh bukur është diçka që e bën për tjerët, dhe në thelb prap nuk do jesh kurrë i kënaqur, sepse do kesh njerëz që disa mund të duar trukasin, disa mund të ofendojnë, pra nuk mund të ngopesh asnjëherë me idenë se si do pritesh nga audienca apo nga publiku. Gjithmonë është shumë e rëndësishme fakti ti si ndihesh, si je brenda. Nëse ndihesh mirë edhe je overweight, still është gjë e mirë paktën për shëndetin mendor. Po, çështja është, domethënë, nëse ndihesh mirë edhe duke patur një fizik normal, nuk pritet të ta boostin disa duar trokitje, pasi do kesh. Po të jemi të sinqertë, sa është sa është përqindja e personave që janë mbi peshë, domethënë, dhe që ndihen vërtet mirë, edhe kur fiken dritat, edhe kur janë vetëm në shtëpi, domethënë, se pa mund të sillesh sikur je mirë, po ideja është që vërtet ajo varet, me thënë drejtën, varet sepse pjesa dërmuese është kjo që thua ti. Nuk deri diku mund të hiqen, po nuk është se janë okay me veten. Ato nuk janë okay me veten rreth parë sepse nuk kanë kontroll tek vetja, se edhe mbi peshë kryesisht vjen nga abuzimi. Abuzimi me shëndetin, abuzimi me ushqimin, ty vetë nga fakti që ti po abuzon, ti s'ke kontroll mbi veten, ti nuk ushqehesh shëndetshëm, se nuk është aq e lehtë të bëhesh mbi peshë. Duhet me të vërtetë ta teprosh. Janë gjithë të komponentë që ndikojnë që me vërtet ti as nuk ndihesh mirë së brendshmi. Domethënë, unë që kryesisht ushqem shëndetshëm se më pëlqen ta bëj, unë e di se si ndihem pasaj kur marr junk food edhe tjera, që vetë trupi të jep shenja që s'është mirë. Pra po them që nga brendia, që ato s'janë mirë, edhe ana psikologjike pasaj sigurisht nuk është mirë, se është ai pasqyrimi që shohin të vetes që nuk shkon fare përshtat këtyre modeleve të shoqërisë, së trupave të bukur, të shëndetshëm. Patjetër që janë të dyja që ndikojnë. Por që kam vënë re edhe njerëz që në fakt nuk kanë trupa fit, as dhe nuk po them që t'jenë gati në obezitet, por që po them që mund t'jenë mbi peshë, qoftë femra, qoftë meshkuj, dhe deri diku i kam zili sepse janë shumë rehat me veten, domethënë e kam pranuar veten për këtë që janë, po janë të pak në numër. Kryesisht ne jemi të predispozuar të vuajmë.
për femrat Po, shiko, unë kam një çik, domethënë, kam një si tip problem psikologjik me këtë gjë, sepse kështu si e mendoj unë, domethënë, kur në qoftë ti e pranon diçka, unë nuk e kuptoj si diçka pozitive, të thënë të drejtën, se kur e pranon diçka që kështu je, që nuk është e vërtetë, sepse robi asnjëherë nuk është kështu. Mund besoj nga çdo lloj ane mundshme psiqike, fizike mund të punojë njeriu. Edhe besoj që personat, unë jam okay, normalisht është trupi tyre, ata do vendosin të ta jetojnë jetën siç e duan ata. Por kjo korniza që domethënë që janë okay, domethënë që janë të shëndetshëm 100% ose që e kanë pranuar dhe janë happy. Mendoj se është më shumë një si tip lloj kompromisi që okay, kjo gjë është shumë e vështirë për mua, ose unë nuk dua të vuaj ku ti që unë të bëj hapsat, edhe thjesht po i lë, po bëj një kompromis, jo se unë jam më seksi kështu si jam, domethënë nuk besoj se është ajo. Kjo është edhe ky variant që thua ti patjetër, domethënë duhet me të vërtet një punë shumë e fortë me psikanalistë të cilit për të kuptuar se sa e vërtetë është ajo që thuhet, edhe ta lidhim pak dhe me punën e profesionit të personal trainit, në pak bleon pjesa dërmuese e klientëve, çfarë shoh, domethënë masivisht janë klientë që duan punë, po punë psikologjike me to. Pra, ndikimi që ka një personal trainer në këtë rast është totalisht, domethënë, në mënyrën, në psikën e tyre, që ta stimulosh, që ta motivosh, të ndjej që ka një person të tregosh që mundet të bëj, që s'është e pamundur, më të japësh një dorë, ta kuptosh edhe kur çedon apo kur bën çite dej, domethënë të afërkosh krahun për të thënë nuk ka problem sepse je futur këtij rrugtimi dhe do të sot kështu, por nesër do e rregullojmë, do ushqemi shëndetshëm. Pra, me të vërtet pjesa e psikës është shumë e rëndësishme të njeriu dhe ajo çfarë lidhet me aktivitetin dhe mirëqenie fizike është shumë interesante sepse shkojnë gjithmonë të dyja bashkë. Pra, çfarë vëre edhe nga klientët është që kur fillojnë bëjnë aktivitet, i shkon për shtat edhe pa e obliguar, unë apo trajneri tjetër, pa e obliguar që të ushqehet shëndetshëm, fillojnë vetë disiplinohet, sepse udhimset, në fakt, ajo në thojza lodhjet që kalojnë në palestër, thotë unë bëra një sakrificë të tillë dhe fillojnë ushqehen shëndetshëm. Po është ai lloji njerëzve që thonë që unë vajta në palestër i dogja kalorit, kështu që unë kam merituar një picë. Këto në fakt janë kështu raste që me të vërtet duhet punosh pastaj shumë me pjesën psikologjike që është lehtë të dorëzohesh, është ajo që thamë Bleon, është teoria, pastaj nga praktika janë shumë larg, është shumë lehtë të dorëzohesh në rituale, parazite, në ato që ke bërë 10 vitet e fundit, po dihet që nuk do ketë progres. Mënyra është se si t'ja gjesh ti atë trukun vetes, si të dalësh nga ajo, të gjesh mënyra të bukura me lule që mos ja bësh dhe shumë harsh dhe hardcore këtë switchin e kësaj jete nga parazite në një jetë aktive apo nga jetë ngrënurit keq në ngrënurit shëndetshëm, duhet të gjetur, domethënë kyçin e kanë vetë brenda njerëzit, po ndoshta shpesh është e nevojshme që t'ja ngacmojë dikush. Kjo është lojë. Normalisht, derisa ta gjej atë pjesën në vale që të kaloj pa e kuptuar mirë, domethënë nga parazitizmi në jetën e aktive. Që adaptohemi, adaptohemi, përshtatemi dhe pa e kuptuar një moment, unë njoh shumë njerëz që nga të qenurit totalisht sedentar, me përpjekje, duke e lënë, duke e filluar, jo fillo aktivitetin, palestrën apo dietat, në një moment të saktuar, me të vërtet janë bërë shumë sistematik, shumë të disiplinuar. Pra, do të thësh vetë ajo duke e pushur veten. E pushnin veten të riqeshin, po kur fillon të zjat 1 muaj, 2 muaj, 3 muaj, 4 muaj, fillon të bëhet si gjë rituale dhe pastaj të duket sikur të mungon diçka, ke diçka pa bërë. Dhe duhet theksuar që në fakt aktiviteti është nga këto gjëra që të provokon lloj-soj ndjesish të mira përveç dhimbjes muskulare që mund të jetë nëse ti punon me muskuj, po dihet ti ke një humor shumë më të mirë, ti je më pozitiv, e reflekton këtë gjë dhe e ndjen së brendshmi se janë të gjithë hormonet që çlirohen. Kjo është shkencë, këtë nuk e themi ne sot. Dhe mjafton që ti ta provosh, ta shtysh veten, ta kapërdish atë dhimbjen e parahatshme muajt e parë,
fillon të kërkon vetë, se kështu jemi bërë të gjithë. Si mendon ti Gjenis, do të thënë me që je dhe brenda e fushës, do të thënë më shumë se çdo person tjetër normal, është rritur një çik jo vetdia, do të thënë në Shqipëri e personave. Mua më intereson më shumë pjesa jote të rinjve, pavarësisht se unë jam i ri vetë ose ne jemi të rinj. Mua më intereson kjo pjesa e këtyre që janë nga 40 deri në 50 vjeçar, do të thënë, se ai brezi që është mësuar që mos ta kujdeset për veten. Është rritur ndo pak? Është rritur sepse pjesa dërmuese e mjekëve vleon kur kanë probleme, qoftë me mbipeshën, me yndyrna në gjak, me diabet, me çfarë do lloj problemi të mundshëm që lidhet sidomos me moshën e tretë e më të mëdhenjtë, të rekomandohet aktiviteti. Domethënë si pjesë e terapisë përveç ilaçeve që mund të jenë varësitë të sëmundjes së asociuar, aktiviteti është ajo pjesë e domosdoshme, ajo dhe të ushqyerit shëndetshëm. Këtë ta rekomandojnë tani mjeku për çfarë do lloj problematike dhe unë e shoh me të vërtetë që janë ndërgjegjësuar. Pjesëmarrja nuk është aq masive nga këto moshat që tham të mëdha, po 50, 60, nuk është se janë, sepse unë mendoj që janë pak shumë rigid si natyra, këto që i quaj unë, se e them me shaka, po janë rritur në atë sistemin e mëparshëm, janë mësuar në një kallëp dhe nuk pranojnë nuk janë fare elastik, pra që t'i japësh një ide të re që të ndryshojnë diçka. Janë ndryshe të huaj të kësaj moshe, kur shohim, ato e kanë dhe kulturë, se rriten, domethënë të huajt jashtë rriten që në fëmijëri, bëjnë sporte, bëjnë aktivitete, ndërsa ne jemi pak edhe nga që nuk e kemi kulturë, edhe shumë rigid, sidomos të moshat e mdaja. Po e shoh një tendencë që kanë filluar nëse dikur kjo mosha 50-60 i shihte këto të rinj që bënin vrape kështu çuditshëm që çfarë bën ky pse lodhet kot. Sot të paktën mendoj nuk i shohin kështu çuditshëm, nuk i shohin shtrëmbur. Po ndoshta mund të thonë edhe bravo, po për ta zbatuar vet është shumë e vështirë. Nuk se thash, më duken shumë rigid në pranimin e ndryshimit të ritualeve apo në mënyrë se si e kam parë gjithmonë jetën. Përveç kësaj, unë do thoja që e kanë shumë të vështirë të pranojnë që kulinaria jonë, domethënë për mendimin tim, po ndoshta ma mbështesin të tjerë mendimin, kulinaria shqiptare për mua është nga kulinarit më të pak shëndetshme. Jo pse nuk i kemi produktet. Ne e dim që këtu mund të rritet gjithçka, por ato pjatat kryesore që janë pjatat e varfanjakëve, se popull i tillë kemi qenë, domethënë që është e vërteta, të qëndrojmë drejt kur flasim, janë të bazuara vetëm në karbohidrate, të tepërta në yndyrna, të tepërta, pra buka pafund, brumi pafund, gjellat me yndyrë, qoftë nga mishi, se s'konceptohet dot gjella pa mish, qoftë nga mishi, qoftë nga vaji ekstra. Kulinaria jonë është shumë e pashëndetshme dhe kur mundohem vetë, jam munduar personalisht të afërmve apo familjarëve të mi, kur janë shfaqur problematika lidhje me shëndetit, për t'i treguar që çfarë është e mirë, çfarë është e keq, nuk duan, janë shumë rigid dhe kjo është masive, sidomos te moshat e mëdha. Unë mendoj që është shumë e vështirë për që ato të tashmë e kanë pranuar që aktivitetin bën mirë, duhet të ushqesh shëndetshëm, por shumë e vështirë t'ja inkorporosh, t'ja bësh pjesë të tyre, mendoj unë. Unless janë në një situatë super kërcënuese për shëndetin, për jetën. Po të rinë pasaj është ndryshe çështja. Kjo është gjëja që me vërtet më bëhet shumë qefi dhe më mban me pozitivitet dhe me optimizëm, që masivisht të rinjt po merren me aktivitet. Ka ndryshuar totalisht mënyra se si e shohin, nëse deri para 10 vitesh shkonin në palestra sepse u bë trend, sepse duket sikur po bëhej diçka ndryshe, tani jo, tani shoh pjesëmarrje shumë masive nga të rinjt. Te pjesa e të rinjve kam një pyetje jo që është për mua. Unë për veten time e kam një përgjigje, por ka shumë persona që nuk kanë një përgjigje për këtë dhe është pjesa, është si çfarë është më mirë? Është më mirë të krijosh një rutinë palestre apo të merresh me një sport? Unë për veten time kam jashtëzakonisht shumë vështirë të mbaj rutinën e palestrës, edhe gjithmonë sa herë jam marrë me një sport më ka ndihmuar, domethënë nata me ditën për të mbajtur rutinën e stërvitjes. Ka persona që nuk i pëlqen sporti, thjesht duan fitness, domethënë. Si bëhet?
eksperiencën që kam unë në palestra, do veçoja që janë më të shumët individ që janë të predispozuar të jenë në orë kolektive, në orë sportive, pra më shumë të marrin pjesë në të luajnë futboll, basketboll, volejboll, tenis, se sa palestër. Domethënë xhimi për pjesën ndërmuese të si meshkuj si femra, me thënë drejtën, është pak monoton. Janë shumë të pakët në numër ato që janë të obsesionuar me palestrën. Dhe ajo çfarë sugjeroj unë gjithmonë, dhe është gjëja e parë që i them kur më vjen një klient apo dikush e interesuar që do të marrë informacion, çfarë më sugjeron të bëj, më thonë Gjeni. Më them gjej diçka që të pëlqen ta bësh, sepse nuk ka sens ti futesh palestrës një muaj dhe të lësh të gjitha energjitë ta bësh me një zor të madh, sepse do e mbarosh aty, do e mbyllësh aty, duhet të gjesh diçka çfarë të pëlqen më shumë të bësh nga aktivitetet, që mund të jenë sporte ndryshme siç i përmenda, dhe ta bësh ritual. Ajo është zgjidhja e vetme se si ti mund të sigurosh vetes këtë aktivitetin dhe mirëqenien fizike, mendore nëpërmjet aktivitetit. Po në lidhje me xhimin, po mendoj që shumë pak njerëz janë e kanë të preferuar. Shumë pak. Ka një pjesë të madhe, domethënë, a edhe ti në Dieni, po siç kam qenë dhe unë dikur, është një pjesë e madhe e personave që duan të bëjnë shumë gjëra, që kanë në fakt lidhje me mendjen. Ndër këto gjëra janë edhe video game, domethënë janë kërkime, lexime, marrje pjesë në lloje forume të ndryshëm, për shembull, është një gjë që unë kam qenë i vogël, kam pasur, domethënë, njerëz zakonisht shumë theksuar, unë harrohesha me orë të tëra, domethënë. Edhe nga familja ka qenë pjesa që shiko, përqendrohu, këto janë gjërat mira, mëso, e të tjera, edhe nuk ka pjesa e sportit ka qenë që lërë mos më me ato gjëra, shif mësimet, domethënë se të bësh dikush se nuk e kam besuar shumë asaj pjesës. E tani ka ardhur pjesa, domethënë, kur e filloi puna në profesion, ti mund të jesh në dieni të kësaj që në karrikë gjatë gjithë kohës, laptopi, e kupton, kur je përpara kompjuterave gjatë gjithë kohës, domethënë fillojnë ato problemet e para dhe tani janë prindit që po pse nuk bën aktivitet fizik tash? Po pse nuk jeton në palestër, apo pse nuk del bën vrap? Edhe është pjesa nuk na keni mësuar me ato pjesë, domethënë. Edhe kemi kulturë, që është e vërteta. Kjo gjë na ka ndodhur gjithëve, edhe unë që jam marrë me balet, unë kam pas paguar kursin e kërcimit vet nga ato 500 lekëshat që na jepnin çdo ditë, sepse mendoj që kjo lloj gjëje, unë kam qenë shumë e apasionuar dhe kërceja me orë të tëra dhe ishte dukshme që ishte diçka që mua më merrte kohën, por kjo jo se ç'doja, përkundrazi, në mësime gjithmonë kam qenë shumë mirë, dhe po ka qenë kjo tendenca që nuk e pse fokusohesh tek kërcimi, te aktiviteti, sepse ti je prirur edhe për shkenca eksakte dhe ti këtë gjë duhet të bësh, se kjo është gjëja që ty do t'japi bukë. Ndërkohë që mua më duket shumë e gabuar, më thënë vetë fëmia, apo si mendoj unë që duhet të rriteshim dhe duhet të rriten fëmijët, duhet kenë se s'bën një aktivitet të përfshirë në rritjen e tyre. Se aktiviteti përveç se të mban trupin në formë, të bën më energjik, të bën më të disiplinuar në varësi të llojit të aktivitetit, nuk ka asnjë efekt negativ përveç se mirë në rritjen e një fëmie. Kështu që nuk është se është gjë e çuditshme, thash, për prindrit shqiptar apo ato që mosha që na ka rritur ne, se të rinjt kanë ndryshuar tash, nuk është më njësoj. Po nuk e kemi kulturë, dhe kur vjen puna tani që e shohin nevojën, po edhe vetë nuk janë të gatshëm, ama ta pranojmë që edhe vetë nëse i ndodh të kenë një hall që do duhet t'i futen një aktiviteti, një hesje, vetë nuk e bëjnë, po ama ta thonë edhe të paktën sot tash ka ndryshuar kjo pjesa që e kam pranuar, se dikur u dukej absurde që të merreshe me sport unless ishe sportist. Kështu që është jemi akoma duke në fillimet.
E di që nuk më ka bërë më sens të me thënë, se normalisht, si që të dhe formimi që merë dhe me thënë në shpjesë e karakterit, formimi im inxhinierik me detyron mua të shikoj gjërat pak racionalisht ose shumë racionalisht në herë, më shumë në mënyrë racionale se sa duhet edhe logjikisht, edhe unë nuk kuptoj diçka. Sepse prindërit tanë, ose prindërit e mi të paktën janë ai lloj brezi që ditë për ditë kur shkonin në shkollë gjatë kohës komunistit bënin gjimnastik. Ata nuk është se s'e kanë bërë kur kanë qenë të vegjël. Ata e kanë lënë më vonë. Edhe nuk na e kanë implementuar ne, unë këto nuk kuptoj domethënë. Besoj se ka qenë nga ato gjërat që nuk i ka mësuar ndokush që duhet ta bëj se kjo është e mirë, është diçka se varet me çfarë asosiohet. Kam bërë shumë gjëra me detyrim. Asa kohë nuk mund të dilje kundra apo të zgjidhje se çfarë ishte e mira për ty, ti duhet ta bëje atë dhe nuk të pyeste asnjëri. Dhe duke qenë se ka qenë diçka aq e detyruar si shumë gjëra tjera që detyronte ai sistem, besoj se vet mendja asosion me diçka që nuk bëhet më. Do thënë është shumë ndryshe, ti je i detyruar, pra edhe mua nëse do më thon Xhen shkon në palestër tani dhe do bësh 2 orë stërvitje, kam të ndjesin që nuk e bëj, domethënë. Besoj është efekti kontrapedal, por e vështirë për të studiuar kallëpat e kohës së komunizmit, i quajon. Shumë e vështirë. Shpesh mundohemi të kuptojmë dhe prindërit tanë, po nuk ja dalim dot. Nuk janë, kemi një gap shumë të madh, mendoj, një hendek shumë të madh brezash. Brezat e rritur aso kohë me ne tani që jemi në kaos informacioni, jo vetëm burime informacioni, kaos informacioni, kaos mundësish, kaos shpërqendrimesh, jemi shumë larg me to. Që nis tek ajo që përmende pak më përpara tek pjesa e ushqimeve, domethënë e kulinarisë shqiptare, ne të gjithë jemi domethënë të vetëdijshëm se sa le të themi pjata të pashëndetshme qarkullojnë, domethënë sidomos ato që janë të thjeshta për të bërë ose që janë të lira. Sipas mendimit tënd, domethënë sipas perceptimit tënd, nuk ka nevojë të jetë shumë eksakte. Cilat janë disa nga gjërat për shembull që për shumicën e njerëzve duhen hequr nga përdorimi? Pak e vështirë për ta shprehur në të sintetizuar këtë gjë, po për t'i dhënë një përgjigje ndoshta pak më të kuptueshme për ato që do dëgjojnë podcastin, do i thoja ku të fokusohen më shumë, se patjetër çdo kush do ketë atë dëshirën për të citur në lidhje me diçka që i pëlqen shumë pashëndetshme, por e rëndësishme është mos bëhet në përditshmëri, t'ja bësh me kuat vetes, do e bëj një herë në javë, një herë në 2 javë dhe do abuzoj me këtë gjë. E rëndësishme është që të kenë parasysh të ushqen dhe të kenë të dieta ushqimore tyre në përditshmëri, ushqime sa më pak të përpunuara nga dora e njeriut. Do të thënë kjo është e para dhe është e lehtë ta ndash se përpunuar çfarë ke. Pra kur vjen dhe te mishrat, është më mirë një biftek se sa një sallam apo se sa një suxhuk apo se sa një lukanik. Është më mirë, më absorbueshme, më me vlera ushqyese për trupin. Janë më mirë këto brumrat all grain që quhen, se sa variantet të karbohidrateve si pasta, tipologji të kësaj këtyre brumrave. Duhet të bëjnë gjithmonë këtë zgjedhjen ku njeriu ka sa më pak dorë në përpunim. Kështu është një mënyrë më e lehtë për të ndarë, domethënë shapin nga sheqeri, mendoj unë. Jo gjëra të konservuara, perime, patjetër, fruta, domethënë ajo sa më pak të ketë dorë njeriu, aq më mirë është ai lloj ushqimi për shëndetin. Se dim sot që sot han edhe vezën, në fakt edhe veza nuk është më vezë. Se bëjmë krahasimin me një vezë fshati dhe një vezë të blerë në supermarket dhe ka një ndryshim total në ngjyrë, në konsistencë, edhe në shije. Kështu ti edhe aty që e merr, ti e di që është është okay? S'ka problem. Po, video ka ngecë për momenti, po audio është e pastër. Okay. S'ka problem, dhe software i regjistron nga ana jote gjithë cilët në fund dalin të dyja bashkë, kështu që. Po pra po thoya edhe vezën që marrim sot, ne jemi të bindur që nuk është ajo vezë me ato vlera ushqyese që kanë ngrënë
prindrit tan apo ajo veza bio. Por që jo më ti futesh ushqime të konservuara, ushqime të përpunuara, të fabrikuara me doza konservantësh pafund. Është shumë e rëndësishme, domethënë të ngesemi në gjëra që njeriu fut sa më pak dorën. Dhe të sigurohemi për burimin e ushqimeve nga i marrim. Është shumë e vështirë, është shumë e lehtë si gjithmonë të flasësh, është shumë e vështirë sepse përditshmëria të bën të duash të mbarosh punë shpejt, të gatuash diçka më të shpejt, po mendoj që ky është investim për veten tënde, për shëndetin tënd. Domethënë është një nga ato gjërat më mirë neglizho shumë gjëra të tjera të përditshmërisë se sa ushqimin. Ne jemi ato që hajmë. Dhe kjo për mua duhet pompuar dhe thënë gjithmonë. Një temë sensitive më hamendja për shumicën e njerëzve janë ëmbëlsirat. Ëmbëlsirat, çokolladat, karamelet, si bëhet kjo? Ato janë ushqimet që në fakt është mirë ti reduktosh sa më shumë. Janë bomba kalorike që s'kan shumë vlera dhe nëse do të bëhesh overweight për një muaj, ha çokoladë pafund për ditë, edhe do jesh një overweight që nuk e ke ushqyer fare trupin tënd, po thjesht do jesh ca kile mbi pesh. Pra vetëm dëm bëjnë, që është e vërteta. Kështu që mënyra për alternative për të hequr atë nevojën për sheqer, unë e shoh gjithmonë janë frutat. Nuk ka gjë më të mirë se sa fruta është të eksperimentosh me to, ose receli prodhuar nga fruta, domethënë në sasi të moderuar për të marrë një ndjesi të ëmbël më intense. Po për çokoladat, për ëmbëlsirat, janë sheqeri i bardhë, dihet që është një nga shkaktarët, mendohet të jetë një nga shkaktarët kryesor të disa lloje të kancerit. Kështu që është besoj se tashmë të gjithë kanë rënë ndesh me këto informacione dhe është e kohë të flasim që sheqeri i tepërt nuk bën asgjë të mirë përveç se dëm. Sheqeri të merret madje në forma sa më natyrale. Sheqer ka patatja, se shpesh ngatrojnë sheqeri, karbohidrati janë në njëjta gjë. Karbohidrati ndoshta e flas me terminologji pak më zgjetur, po sheqer, karbohidrat është e njëjta gjë. Dhe këto mund t'i marrësh edhe nga ushqime si patatja, si panxari, dhe ka frutat. Kështu që jo domosdoshmërisht me sheqer duhet të na shfaqet përpara një karamele, një llokum, një çokoladë, jo. Edhe ato janë forma sheqeri që janë të shëndetshme për trupin dhe të nevojshme. Ne kemi nevojë për gjitha, kemi nevojë për karbohidrate, për këto makroelemente që quhen karbohidrate, proteina, fat, edhe mikrot e tjerë që janë vitaminat, mineralet, por që janë duhet zgjedhur burimi. Burimi është një burim që ka sa më pak dorë njeriu në të. O thesh mund ta imagjinoj sa e vështirë të është. Unë kam një lloj metabolizmi për shembull që unë vuaj të marr pesh. Unë kam pothuajse një 2 muaj, 3 muaj që po mundohem të shkoj rregullisht në palestër, vetëm për arsye domethënë që të formohem prapë, pse unë ha gjithë kohës si që të themi si një vic i vogël, për mos të thënë lop, edhe nuk e kam jashtëzakonisht shumë të vështirë të marr pesh sepse mungesa e disiplinës, e kupton, edhe do ta gjeshin çik kur do hash, çfarë do hash, si do ta hash, e kupton, edhe prandaj është goxha e vështirë. Është aktiviteti është e para në fakt që të fut në rrugën e duhur dhe është gjëja më e mirë që ke bërë për të rimar pesh, po nëse për mua nuk është e domosdoshme pamja se si dukesh nga jashtë pesha, si dukesh. E rëndësishme është me të vërtetë që të fillosh të lëvizësh, se besoj të gjithë pjesa dërmuese e njerëzve bëjmë punë të ulur, qëndrojnë 8 orë, 9 orë të paktën të ulur në ditë, pa futur dhe pjesën që ndoshta edhe transportin mund ta bëjnë të ulur në makinë, dhe përveç dukes, ajo çfarë është më e rëndësishme është me vërtet shëndeti. Dhe ne dim shumë mirë që kemi bashkëmoshatar që gjaha vetëm nga punat që bëjnë nga kjo lloj jete kanë filluar probleme me cervikalen, me probleme me lumbaren dhe është shumë gjynaf. Domethënë shumë gjynaf para se të vijë pika që na shfaqen në moshë kaq të teshme këto probleme, atëherë më mirë të merremi pak me aktivitet
jo vetëm për duken, po edhe për mirëqenien e shëndetit. Dhe prandaj them ke bërë shumë mirë, edhe sikur mos të shtosh ndoshta në peshë këto muajt e parë, pra mos t'japi atë satisfaksion që ti pret kur të shkosh në peshore, mendoj që është gjëja më e mirë që i ke bërë vetes, se ndryshe lëvizja e tham, në moment që nuk ka motion, nuk ka jetë. Po, jo, unë e kam darmë e di, do me thënë, se ka qenë periudhë që kam kaluar dhe më para disa vitesh, do me thënë dhe e di që to 4-5 muajt e parë, për mos të 6 fare, nuk kam përpara si ndryshimi më ka arë gjithmonë më pas, do me thënë, se di pse është ashtu, po gjithsesi nuk e kam besdi atë, jam person që fokusohem, do me thënë, kam atë kokën që i besoj procesit, do me thënë, nuk i dua nga sot për nesër të shijoj fikilet, s'ka problem, mund ta vazhdoj edhe ta bëj pa parë rezultate për një kohë të gjatë, që është një nga probleme më të mëdha të njerëzve për shembull, që unë e vëre. Njerëzit kanë shumë probleme. Në efekte duan rezultate të menjëhershme, sepse heqin dorë lehtë, po gjërat e mira nuk janë lehta, nuk vinë lehtë, asgjë e mirë. Si në lidhje me atë çfarë dua të arrijë me trupin e tyre, si në lidhje me shëndetin, si në lidhje me punën, si në lidhje me partneritetin, do të thënë gjërat e mira duhet të jenë well built. Duhet të kenë themele shumë të forta, shumë të sigurta dhe që zgjasin. Janë gjëra që zgjasin. Nuk ka asgjë të mirë që ndodh tak fak. Gjërat e mira nuk janë si fast food, jo. Nuk janë të mira. Kështu që duhet ndryshojnë koncepte shumë. Për pjesën, domethënë që po flisnim, për pjesën që e kanë punën ulur, domethënë, sidomos janë zyrtar. Se një gjë që prindërit tanë, nga që kemi dhe atë hendekun që e përmendëm që parë, që nuk e kuptojmë, se shumica kanë punuar, ka pasur punë krau, edhe ne jemi të gjithë që më thon kop for bajt. Njerëz që punojnë me kokë, domethënë për zyra, ku dëgjon inxhinier, avokat, është një lloj problematike e madhe që shumica nuk e kuptojnë, është që ndonjëherë është më mirë të bësh punë fizike se të paktën flesi njeri, se sa të bësh punë me kokën, edhe trupi është gati për të bërë kalçeto, domethënë, po truri jot është e zauruar komplet, edhe ty gjumi nuk të zë, po i lodhur je. Vërtet, këto janë problemet e kësaj gjenerate që ne po jetojmë, pra edhe probleme që tashmë po theksohen, që janë dhe vetë depresioni, dhe vetë ankthi, vin nga kjo gjë. Ti bën një jetë shumë të lodhshme mendore, besoj, unë dhe ti në raport me që bënin prindrit tanë. Pasi është shumë një ngarkesë shumë e madhe psikologjike të punosh. Aktiviteti, si që thamë, do me thënë, duam të prenojmë, është fakt shkencor që kur jenë lëvizje, mund të lodhesh, mund të bëhesh, po trupi çliron hormonet e brendshme që thamë, t'japin ndjesinë, t'jap një satisfaksion, ti ndihesh më i fortë nesër. Ndërsa puna në kompjuter dhe puna në zyra apo kudo qofsh që të mban në një kuti të stakuar për shumë orë, dhe kjo është jeta jote për shumë vite derisa të dalësh në pension, është një faktor në fakt që ndikon shumë në depresion, në shëndetin mendor. Prandaj duhet më bëhet qefi që kanë filluar të japin shumë promovim dhe pompim pjesës së aktivitetit, sepse të paktën është vetëm një mënyrë se si ta mbash veten gjallë. Sepse gjithë pjesa dërmuese e njerëzve kështu punojnë. Punë 9 to 5, punë me 5 dhe të ulur. Por efektet që ka pastaj në mirëqenien mendore janë jo aq të mira, se çdo profesion ka, siç e thon, smundjen e vet profesionale. Por çfarë kanë të përbashkët pjesa dërmuese e profesioneve sot? Kjo është. Ai dembelizmi mendor dhe fizik, nga të ndonjërit shumë kohë të ulur para një kompjuteri. Çfarë mund të thuash një personi që thotë, po nuk kam kohë të më bëj? Gënjen. Gënjen. Jo, e dëgjoj shumë shpesh, them drejtën. Dhe kur e dëgjoj këtë si fjali të parë, me thënë drejtën, nuk insistoj për ta bindur më tej. Se që nga kjo fjali duket që ti je një person i dorëzuar. Ti nuk po kërkon metode, si thuash, si t'ja bëj unë, më i vajzë dashur, për të bërë aktivitet, për të bërë këtë, për të bërë ato, se kam disa gjëra, 1, 2, 3, 4 gjëra të rëndësishme. S'po kërkon një këshillim. Ti thjesht po lëshon një justifikim
që nuk lë fare hapësirë për ta diskutuar apo për të dhënë diçka, një orientim. Kështu që me të vërtetë kur e dëgjoj që nuk kam kohë, thjesht e lë. Se unë kam jashtëzakonisht shumë bezdi, sepse ka qenë një psikolog që ka dhënë një TED Talk dhe ka thënë, është në gjermanisht në fakt, dhe ka thënë kur robi thot nuk kam kohë, nuk do të më thotë që ai s'ka kohë, thjesht nuk është e rëndësishme mjaftueshme. Është thjesht një sepse nëse do ishte rëndësishme, un kam një shprehje që ka moto jete. Kush do gjen mënyrën, kush nuk do gjen justifikimin. Kështu që kjo është fiksë rasti, domethënë për ta aplikuar. Shumë e bukur është. Në shenjë zakonisht shumë e bukur, në fakt, gjithmonë gjen justifikimin. Po. Sidomos kur je i dorëzuar, gjë e parë që shkon në mendje është gjesh justifikimin, është patjetër është kemi qenë gjithë fajtor me mendje për gjetje justifikimi. Po, gjithë e kemi bërë, patjetër, në momente të ndryshme të jetës, në situata ndryshme të gjithë e kemi bërë. Po, çështja është mos ta gënjesh për shumë gjatë veten, çështja është ti jesh pak i sigurt me veten. Se veten ta gënjesh sa më shkurt. Gjenis, dhe pjesa, domethënë gjithmonë nga fundi kam që këtë tendencën se dua të kuptoj dhe një çik anën sociologjike të gjës, domethënë si është se maha mendja ose unë shpresoj që jo, po maha mendja domethënë mund të kesh hasur probleme ose një lloj tregimi me gisht, domethënë për shkak se femër në training, ai mentaliteti i vjetër, e kupton, ose te pjesa në championship, domethënë bikini, ai mentaliteti shqiptar që o bobo. Si e ke ti eksperiencën në këtë anë? Okej, besoj që po, unë nuk e kam vuajtur fare që është vërteta. Kjo është një dritare që influencës së opinionit publik unë ja kam mbyllur derën ndoshta që në adoleshencë. Kështu jam rritur, kështu jam mësuar dhe me të vërtetë jo se po mundohem të bëj me në fregisten, po edhe sikur të kem, domethënë, opinione apo mendime që vijnë nga jashtë, e kam tamam kur i themi ne një vesh shurt dhe një syqor, dhe nuk i lë fare dot të më penetrojnë mua mundërisht që të më influencojnë. Pra, them drejtën, nga që nuk i jap hapësirë për të ndikuar, nuk mbaj mend të them gjëra për raste konkrete çfarë më ka ndodhur mua në këtë kompeticion, duke u marrë me training apo qoftë duke u marrë me kërcimin, se kam dalë, kam dhënë shfaqje. Por mendoj që po okay, shqiptarët me mentalitetin duan akoma kanë nevojë për punë, që është e vërteta. Besoj se po mund të ketë paragjykime, po mua më vjen shumë mirë që shumë vajza si unë, pra u kanë bërë ban kësaj lloj gjëje dhe kanë vendosur të bëjnë çfarë u bën të ndihet më mirë, çfarë mendojnë që është më e mira për veten, për të ardhmen, thjesht për të rritur. Gjithmonë prap duke ju përmbajtur edhe disa normave morale, se jam shumë dakord. Së mund të marrim edhe të kalojmë limite, se gjithçka duhet të ketë një limit. Por këto janë gjëra aq të bukura dhe aq janë aktivitete aq të këndshme, të merresh me sport, të bësh qoftë një sfilat për të treguar punën, se ti në fund ditës në një sfilat bodybuilding tregon punën që një vit që mund të jesh duke u marrur, një punë, një stërvitje dhe një disiplinë të ngrënë të frikshme. Kështu që prap ti po paraqet diçka, paska që në syrin e publikut dhe atyre që janë mendjetësekët, do thoya që horizontin e kanë shumë të ngushtë, mund të duket sikur thjesht një vajzë që ka dëshirë të ekspozohet, po s'është vetëm aty. Kush ka horizont pak më gjerë, e kupton se çfarë shef. Pra nuk shef vetëm formën, por shef dhe përmbajtjen e gjës, për çfarë po del. Po çfarë më vjen mirë është që shumë vajza kanë filluar të bëhen personal trainer. Ka shumë vajza në treg që e bëjnë punën, unë njoh vetë, kam shoqe, kam kolege, e bëjnë punën me shumë qef, me shumë përkushtim, madje deri diku mendoj që statistik nuk kam bërë, po kam përshtypjen që po bëhen më shumë femra në këtë treg se sa meshkuj në personal training. Dhe kjo për mua është një shenjë shumë pozitive, sidomos tek pjesa e mentalitetit që prekëm. Pra sa më shumë njerëz të tillë kenë që të mendojnë që kjo është gjëja dur për të bërë, kjo më jep mua satisfaksion,
dhe nuk kam pse të druhem nga tabu të kota shoqërore, aq më shumë do influencojë dhe në shoqëri. Prandaj më vjen mirë që janë shtuar në masë, sidomos femrat, personal trainer. Kjo që nga gjë shumë pozitive, domethënë. Mua bëhet jashtëzakonisht shumë qefi që ti nuk pas ke pasur eksperienca negative ose edhe nëse ke pasur i ke bllokuar, domethënë. Tregon një pjesë jashtëzakonisht shumë të fortë karakterit, është një pjesë që edhe unë më rekomandoj të gjithëve. Nuk mund të evoluosh, është e vërteta. Nuk mundesh dot të evoluosh nëse me të vërtetë je aq e influencuar nga opinioni publik. Pikërisht, edhe unë mendoj që gjithkohës njerëzit që janë disa fenomene, disa lloj mentalitetesh të vjetra që kanë ngelur, domethënë dhe në fillim kur i dëgjon, mbase kur i dëgjon për të parë vërtet vrasin, po unë nuk jam mundohem gjithmonë të i kanalizoj atë vëmendjen në pjesën që po ai mentaliteti nuk është ti, domethënë ose ti thjesht e lejon atë gjë të ndikojë ty, ti thjesht mund të vazhdosh rrugën tënde me çka kishe nisur, domethënë edhe patjetër. Jo, nuk duhet lejuar, thash për aq kohë sa qoftë femër, qoftë mashkull, po unë e di që femrat e vuajnë shumë në Shqipëri pjesën e mentalitetit dhe më bëhet qefi që po fillon të ndryshoj. Ka nevojë për kohë, akoma më shumë, ka nevojë për punë, po është mirë, sidomos kur jep shembuj të tillë, shembuj femra që punojnë, femra që arrin diçka me mund, me forcë, dhe nuk i dorëzohen lehtësisht privilegjeve duke bërë kompromise të imorale. Domethënë mua më pëlqen që të shohim sa më shumë femra në këtë që luftojnë me të vërtetë për të patur diçka. Që thjesht i dorëzohen këtij realiteti, mentaliteti dhe bëjmë kompromise të lloj-soj. Që nisë të përmendim atë pjesën që u përmend pak në fillim, domethënë si përmbyllje tek pjesa, kemi trainers, kemi shumë, por rritet numri i gocave, çdo gjë po ndryshon, po bëhet më mirë. Të kapim pjesën e kushteve të punës edhe pagën. Si duket, si është tregu për momentin? Tregu ka lulëzuar, që është e vërteta, sidomos në fushën e personal training, mendoj që është një treg që ka lulëzuar sidomos së fundmi. Por për sa i përket pasaj vetë palestrave çfarë ka vënë re ndër vite, mendoj që stafi kryesisht që punon në palestër, pra po flasim për ato që bëjnë orët e grupeve, që bëjnë ndoshta aerobik e tjera, që janë me të vërtetë dhe ato japin shpirtin, ti jep shumë energji, lodhesh, nuk janë aq të mirë paguar, po e shoh që ka filluar të ndryshojë. Ndërsa në lidhje me personal training, arsyeja pse shumë të fushës së sportit kanë switchur dhe kanë kaluar, janë bërë po dalin personal trainer çdo muaj, po shef nga 5 e më shumë, them drejtën, dhe arsyeja mendoj kryesore, përveç se mund të jetë pasion që dikush e ushtron se ka me pasion si gjë, janë edhe pagat. Objektivisht, për standard shqiptar, për rroga shqiptare, nëse je një personal trainer i suksesshëm, din të bësh punën siç duhet, din të mbash relatat, pra të PR-in, ke shumë të mirë dhe të bësh marketing vetes, shumë lehtë fitosh të ardhura që janë të kënaqshme. Kështu që në këtë pikë është pozitive situata. Situata e këtyre e infrastrukturës, domethënë, pjesës sa palestra ka, sa ambiente sportive ka. Domethënë ti në Tiranë, mund të kështu që do jetë situatë goxha më mirë se sa rrethet, po është okay, është mjaftueshëm, është jo mjaftueshëm. E kam lexuar para pak muajve se sa palestra kishte në Tiranë dhe po nuk më kujtohet numri vetëm të gënjej, po ideja është e tillë, domethënë palestra në Tiranë janë bërë si ajo shpreha që ne kishim dikur, ka parukeri çdo 2 hapa. Çdo 2 hapa tashmë ke dhe palestër. Kështu që ka janë shtuar, dhe është gjë e mirë se tregon që ka kërkesë dhe prandaj ka dhe ofertë për këtë gjë, pra ka njerëz që shkojnë, ka njerëz që abonohen, ka njerëz që merren me aktivitet dhe ka shumë. Tirana nuk e mbaj mend se sa ishte numri, më vjen shumë i natë tani që nuk mundem dot ta kujtoj, po që ka shumë për
përqendrimin e popullatës ka shumë dhe për sipërfaqen. Kjo është tregues i mirë, është tregues pozitiv. Super. Bëhet shumë qefi për këtë pjesën. Edhe një gjë të vogël të fundit dua të kapim edhe kjo është pjesa e shkolla. Po. Sepse mamën e ti dhe ndjeni nuk e di se si ke pasur ti eksperiencën në shkolla, po eksperjenca në shkollat tona domethënë ka qenë absurde. Ka qenë shumicën e herëve ka qenë për kafe domethënë, edhe ndonjëherë kur mund të bëheshim për orën e fizikulturës, maksimumi në një volejboll, pa lloj disiplinë, pa nxjerrje, pa asnjë gjë domethënë. Që mund të ka ndonjë shpresë, mund të bëhet ndonjë gjë. Përgjithsisht për sistemin arsimor, un kam shumë gjëra për të që nuk jam fare e kënaqur. Ka vite që qëndron po njësoj, ka vite që bëhen thjesht fasada së jashtme, pa asgjë funksionale së brendshme nuk ka ndryshuar. Dhe për fatin e keq, përveç të tjerave, kemi dhe tani këtë largim dhe emigrim masiv të rinjve që mund të ishin probabilisht një pjesë më elit për Shqipërinë, dhe pjesa dërmuese janë jashtë, ne e dim shumë mirë se sa njerëz po ikin, sa shoqëri që kemi patur, sa individ të kulturuar, të edukuar dhe të mirë arsimuar, dhe kjo gjë ka sjell pasaj edhe këto uljen e kuotave për të futur në deg të mësuesive ndryshme. Dhe kjo çfarë sjell që ti po jep një individi i cili nuk është ndoshta shumë mirë përgatitur, apo nuk bën për atë gjë, thënë ndryshe, një mundësi për të bërë mësuesi të nesërmen i fizikulturës së fëmijës tënd, mësuesi letërsisë, mësuesi gjeografisë edhe kimisë. Por që mendoj është ky zinxhiri i gjithë sistemit që nuk po shkon për mirë, madje unë po shoh që po shkon për keq. Dhe nuk është mirë fare. Nuk e di. Normalisht në një sistem që edhe fëmijët mësojnë me orë të shkurtra, orë të para, mamën që do shkurtohen, do jenë orët e edukimit fizik apo arteve, kështu që. Sa afër me them drejtën të di se si zhvillohet, se si bëhet edukimi fizik, po është kjo që thatë edhe ti që edhe ne nuk kemi bërë. Po jo vetëm edukimi fizik, se okay, fundja është diçka shumë më mirë për shëndetin, po ne edhe esencialet mendoj, jo të gjitha. Patjetër se nuk mund të fusim të gjithë mësuesit apo mësuesi në një thes, po që linin për të dëshiruar, njerëz që vinin sa për të marrë një rrogë, apo sa për të plotësuar ato kuotat. Dhe po bëhen më keq. Keq më vjen, por unë jam nga këto individ që sado që dua vendin tim, se dua njerëzit rrethin tim të ngushtë, dua vendin për natyrën, për diellin, por më thënë, nëse unë në një të ardhme do zgjidhja të rrisja fëmijën tim, unë nuk do doja në Shqipëri, nuk të ofron Shqipëria. Adio. Është një ndjenjë të fatkeqe të shumë personave në fakt, por mos të një masë, domethënë, të frikshme të madhe. Mamën e vetëm ata që janë okay me Shqipërinë, janë persona që ose nuk i kanë iden fare, what the fuck is going on, ose janë persona domethënë princa që nuk e hyjnë gjëm nëse kontakt në fakt me realitetin e masës. Po, shumë e vërtet. Super. Gjenis, unë të falenderoj, ishte bisedja zakonisht shumë e këndshme. Mund të thosh rrove domethënë ku mund të gjejnë nëse duan të kontaktojnë për gjëra ndryshme? Po, patjetër kam Instagramin tim Gjenis Rama, ku mund të më shkruajnë për çfarë do lloj nevoje, këshille në lidhje me fitnessin apo me çfarë do lloj gjëje që unë mundem t'i ndihmoj. Më pëlqen shumë të ndihmoj njerëz, të marr brapsh një feedback që kam bërë diçka për dikë dhe është pozitive. Instagrami është mjaftueshëm, pasi një sajt nuk e kam hapur akoma, jam duke punuar në fakt për të bërë një website timin, do jetë lidhje me fitnessin patjetër. Por deri asaj kohe tani mund të vë edhe mund të vë atë në description, domethënë të videos edhe në Instagram kur të ngarkohet të bëhet tag e gjitha. Do jetë çdo gjë shumë e thjeshtë për njerëzit për të arritur, kështu që hani shëndetshëm, pini shëndetshëm, lëvizni shëndetshëm edhe gjërat mira do ndodhin, apo. Patjetër, ky ishte mesazhi që përcollëm sot.
Shpresoj ta kemi përcjell sa më mirë të mundemi. Unë të falenderoj edhe një herë, edhe do të dëgjojmë mirën tjetër. Faleminderit, Nesi.